أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم محمد وآل محمد تندروار فلازن الإسلام سپاری ju përshëndes, ju falenderoj që të gjithë stafin e shoqatës Albatul në krye me Basam Hamzen, duke e falenderu që ma dha këtë nder edhe unë të prezentohem sa do pak që t'ju informoj në prezencën time. Unë jam Bujari me banim të përkohshëm në Gjermani, inshallah në ardhmërin do të bashkëpunojmë me shoqatën Albatul në Hajde në përforcimin e shoqatës. Dëshiroj që edhe nga vëllezërit ton që e kanë interesin që të antarësohen në këtë shoqatën ton janë të mirë së ardhur. Me pak fjalë deshta të përshkruj sa do pak për gjendjen e sotshme që po përballemi me botën islame, me përçamjet, me thashët e themet, e lloj-lloj fetvave që sot vllaznit tonë musliman për përjetojnë me vrasjen më barbare, po thuaja që është Kërbelaja e dytë. Përshuajmë edhe vetë, sot kemi ra me një dilemë. Shumë popullata e jonë muslimane dhe më thonë është rënë për çamje se nuk din nga t'ja mbaj me lloj-lloj propagandash, me lloj-lloj fetvash të dietarëve të pa të pranueshëm nga komunitetet apo nga universitetet, të them me qartë, më thonë kanë dalë ashtu vetëm si të ashtu quajtër dietar, vetëm të imbushin gjepët atyre me para, japin fetva të rinjeve, ku mund të themi një shembul, para disa ditëve kemi pa në media tona mbi 30 vetë, vetëm popullatës shqiptare sa i përket në Kosovë kanë marë pjesë në luftën e ashtu quajtur, me luftën e imponuar nga Perëndimi, që i kanë interesat e veta personale Perëndimi, pra të rritë tanë po e paguin me jetën e tyre duke menduar me sloganin Gjihad. Në të kundërten, kjo nuk ka të bëj as pak me Islamin. Subhanallah, përshojmë edhe vetë torturat. Nuk është edhe që t'i besojmë, por nuk është edhe që të mos i besojmë, me të vërtet po ndodhen këto tragedina, këto masakra, ma e keqja që po ndodhen në për fëmijët e vegjël, nënat, motrat tona, baballarët tonë të moshuar. Njëri u bjen në këto raste me një dilemë sa që zbrapset ka Islami, po alhamdulillah, kemi dietar që e kanë rujt drejtësinë Allahu xhaleshanhu dhe e mbajnë unitetin në ato forcat e veta që të mos vim deri te përçamja edhe të bim në kurthat e Perëndimit. U kisha lut edhe vëllazërve dhe gjithka janë ato që e shohin, që ndëgjojnë, që e kanë një zemër të pastër, një besim të drejtë, pa anime, po e lidhim pak rastin e kësoj kohë me kohën e luftës e Bedrit. Edhe pse në munges të ushtris pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ishte me 313 ushtar, por Allahu xhaleshanehu në zemrat e tyre futi një forcë sa që ushtria kundështare, edhe pse ishin në numër të madh, mbi 30,000 apo sa thuhet, edhe pse ishin një superfuqi e atërshme, por për besimtarët ato ishin shumë të vegjël në sytë të tyre dhe në zemrat e tyre. Edhe neve sot
e kemi të njëjtin rast, edhe pse i shohim këto perëndimin apo ushtrit e gjitha anët e gjitha anës, e gjitha anët e botës që po marrin pjesë me sloganin jihad duke vrarë vëllezërit e tyre musliman. A thua vallë, pse dietarët mohojnë kur është me hedomos nëse dojnë me e luftu, nëse dojnë drejtsinë e islamit? A thua vallë, pse nuk dojnë dietarët fedva me e marrë rastin e Palestinës edhe në Myanmar, atje që musliman tonë po e vujin, po e paguin me jetën e tyre, e nuk shkojnë me dhanë fedva për me imbrojt ato vëllazën e musliman që e kimi edhe detyr për pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wasallam, që thot, nëse një musliman flan me bark të mbushur e komshiu i ti është në uri, shiqoni veten, thot se ai nuk është nga ne, dhe më thonë ai përket fes islame. Nëse të kimi rastin e Palestines, e shumë rastin e Irak, Afganistan, e shumë shumë tjera, kur përëndimi për fat keq ka arrit që ti rrëthoj edhe shumë dietar nga nesh, i ka korruptuar vetëm e vetëm që të dhojnë fedvat që ti mbledhin të rrit e të paguin ato me gjakën e tyre, me jetën e tyre, për të mbushur gjepat e përëndimit. Kështu që me disa fjalë tjera e kisha lutë vëllazërit, të gjithë ka janë të enë të përqëndrum në islamin e pasët të ehlibetit salam Allahu lej wa salavatullahu lej, mos të ndëgjojnë loj loj propagandash, të apërdojnë logjikën, të i përdojnë hadiset e sakta, ajetet e Kuranit që lidhen me jetën e sodit. Edhe sot pra, edhe nëse ne jemi në pakic, por imanin ton nuk duhet ta zbrapsim. Të mendojmë gjithmonë në luftën e Bedrit, ishim pak ushtar, edhe ne jemi sot pak ushtar. Shiqoni sot me ndimin Allahu Xhelashanuhu, edhe pse perëndimi e bën propagandë të madhe, kur në Siri bëhen shumë propaganda mbi 40 shtete dojnë të azbrapsin qeverin legjitime të presidentit të zgjedhur të popullit të tyre, domethënë Bashar Asadit, kur njerëzit mohëndohen me hedomos, me lloj lloj media, me lloj lloj propaganda, me lufta, me tëra mjetet për me e tërhek presidentin e tyre të zgjedhur që është legjitim nga popullata e tyre. Por Allahu Xhelashanuhu deshti që një shtri e pa thyshme që ta dërgoj në ndim, gjithsesi po rrëfen pa e keq përdor popullatën, pa e keq përdor ndonjë ligj islam. Pra edhe pse perëndimi mundohet në gjitha mënyrat, me propaganda, me multimedia, pse e ka forcën më të madhe në dorë, mundohet në çdo mënyrë që të i përfitoj ata, por alhamdulillah me një ushtri të vogël që i zbaton rregullat islame, po ashtu si i ka hije sipas haditheve të profetit sallallahu alaihi wa alihi wasallam, po rrëfen në çdo mënyrë pa e bo ndonjë dëm, pa e përdor domethënë mediat për qëllimet e tyre, vetëm me urdhat e Allahu Xhelashanuhu gjithsesi do të rrëfej, siç tregon edhe në surën Maide 56, kur thot pala e Allahut gjithsesi do të njem gadhimtar. Alhamdulillah, ata edhe pse po i përmban rregullave, kurse si deri me tash jemi edhe dëshmitar ne vetë edhe popullata që ajo ushtri gjithmonë po ngadhjen. Deshten apo zdeshten opozita që sot janë kryu në disa grupe kundër kësaj ushtrie, alhamdulillah po shohin rrëfimet e saj ushtrie që është e pathyshme. Por nuk isha lut besimtarët që nga dietarët e tynve të kërkojnë
pse kjo mrekulli? A thua val, është drejtësia apo propaganda me ne? Nuk kemi ne forcat armatosura, vetëm atë imanin Allahu Gjeleshanehu që e ka fut në zemrët e tyre. Pra atë kërkoj nga gjithë ata besimtar që I thojnë vetit besimtar në të pysin lirësh dietar të tyneve, në ta kërkojnë realitetin me rastin e sot. Kështu që sot nga gjithë vëllezërit kisha kërkuar që të jemi sa ma unik, sa ma të mbushur me besim, të e pysim njëri tjetrin, të arrisim dashurin ndaj njëri tjetrit, mos të dëgjojmë propagandat e huaja të se ato janë qëllim keq, kur sot Perëndimi bën të gjitha ato vetëm e vetëm që ta azbraps islamin, mjerisht me disa shtete që I ka fut nën ushtrin e vetë. Kemi disa përfurcime për imanin ton që mund t'i marim nga I madhi Ali a.s. kur thot ai njeri që e don të anjek e hlibejtin thot duhet ta ketë parasys që ai do të futet nën aban e varfnis. Ka shumë që nuk e kuptojnë se çka do të thot nën aban e varfnis. Kur e marrim në kuptimin aban e varfnis, thot aba është gjybja e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që Aliu e ka bërë. Thot ai njeri që don të anjek e hlibejtin thot duhet të ketë parasysh që duhet të futet nën aban e varfnis. Abaja e varfnis e merr me një kuptim. Thot duhet të përballesh me varfnin me gjitha pasojat, me pa marr parasysh domethënë çka të ndodh, duhet të I pranosh sepse atë domethënë e pranon ti aban e varfnis. Thot Imam Ali alayhis salam thot nuk është e detyrueshme, mund të ndjek edhe një drejtim tjetër. Mirë po, kur e marrim sot drejtimin tjetër, edhe urdhën e Imam Aliut alayhis salam që mu përball me vështirësinë, ne gjithmonë kemi dalë fitues. Kurse pala tjetër përballet me lloj-lloj hamendje, me lloj-lloj mediat që sot po e manipulojnë trunin e besimtarëve, domethënë sot në zemrat e besimtarëve është fut me dyshje, domethënë dyshimet e besimtarëve, domethënë nuk janë sot stabile, pse muftit të ndryshëm të korruptuar me një fjalë të thonë kanë mbledh popullat mjerisht nga një nivel I ulët I gjeneratës sot nuk pja japin fort të rëndësin vlerëve të islamit Allahu Gjeleshanehu në emër të pejgamberit Muhammed sallallahu wa alihi wa sallam bëjnë fetvat kur besimtart po e vuajnë sot prap thash edhe një herë më parë thot po me shpirtin e tyre dhe me gjakun e tyre po apaguin inshallah Allahu Gjeleshanehu ata vllazën I drejton. Vëllazër të rënduar, pasi që edhe sot jemi në këtë muaj të bekum, muaj Shaban, kemi disa rivajete apo transmitime nga I dërguar jon Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam që sa herë që ai e shifte hënën I urdhëroi ke besimtarët të sot është fillimi I muajit Shaban dhe urdhëroi që të agjërojnë në atë muaj dhe i tregoj ke rëndësit e muajt Shaban se pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wasallam thot se muaj Shaban është muaj im, thot çdo njeri që agjeron këtë muaj me siguri që Allahu xhaleshanehu do të afroj nga vetë vetëm për hir të dashurisë time. Disa nga transmetimet që thot pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj janë dy lloj nga ibadetet, domethënë të përgjithshme dhe të përcaktueshme. Pra disa nga rivajetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tash do t'i shpjegojmë edhe në gjuhën arabe, nëse vllaznit nuk e kuptojnë, kemi vllahun Hamzën
do t'ja spjegoj edhe në shqipe se çka duhet të punohet edhe gjatë këtij muaji Shaban. Punët e përgjithme janë si vijojnë. Në çdo ditë të këtij muaji thuhet 70 herë Astaghfirullah wastalehu antu tawbata. Në çdo ditë kërkohet pendim duke thënë Astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu ar-rahman ar-rahim al-hayy al-qayyum wa atubu ilaik. E treta thot. Të jepet sadaka në qoft edhe diçka e vogël me qëllim që Allahu xhaleshanehu të ndaloj zjarrin nga trupi i tij. 9-4. Në këtë muaj thuhet nimi her la ilaha illa Allah na'budu la iyahu muhlisin lahudina wal laqarih al mushrikin. Për këtë veprim thot, nëse një besimtar thot gjatë këtij muaji e punon thot këtë, thot Allahu xhaleshanehu do t'i rris punën e tij ibadetin sikur se të kishte punuar 1000 vjet ibadet vetëm gjatë këtij muaji nëse i bën këtë. 9-5 thuhet se shumë salavate të jepet mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të lexohet Kur'an, lutje dhe të lexohet munajat shabanie nga Imam Ali alaihi salam. Këta ishin të përcaktuar ndeshat të veçanta. Në natën e parë transmetohet në këtë natë të falen 12 rekate, pasi që mirësisht në natën e parë të muajit Shaban e kemi kalu, por inshallah në të ardhmen, thotë natën e parë të muajit Shaban është mirë që të falen 12 namaz rekate, do të thonë 12 rekat namaz. Në çdo rekat të lexohet sur një Fatiha dhe 11 herë surja Kulhu Allahu Ahad. E dyta thotë është e pëlqyeshme, do të thonë mustahab, që kjo të agjerohet, të mirët gusl, do të thonë larja, dhe ditën e tretë. Kjo është një ditë e bekuar sepse në këtë ditë ka lindur nipi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Husajn alaihi wasallam. Dita e 13, thot, është prej neve ditë e bardhë, ditë e mire. Dita 15, thot, është dita e lindjes së Imam Mahmediu xhallallahu farajat ala sherif. Këtë ditë kryhet këto punë, thot. Edhe një herë thot, larja, dhe më thonë gusulli, ndjetja zgjuar sa më shumë ato natë, duke falë namaz, duke u lutur, duke bë istikfar, dhe më thonë pendim, të këndohet duaj Kumail. Të thuhet thot 100 herë Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, me qëllim që të falen gjunat e jona dhe që Allahu t'i plotësoj nevojat e kërkesave tona të jetës pastër. Të gjitha këto shka ne sot nuk i kuptojmë, për shembull në gjuhën arabe, alhamdulillah kemi vllahun Hamza, mundet na përkthy se çka do të thonë ajo në gjuhën tonë shqipe. E kisha lut në këtë muaj që të jemi sa më aktiv, të jemi më unik. Edhe një herë përsëris për gjithë vllazit që në shoqatën Albatul të jenë më të përqendrum, të keni kujdes më të madh. Siç the edhe vllau Hamza ka bërë domethënë një reklam, të gjithë besimtarët mund të paraqesin mendimin e ty në të lirë, të antarësohen në këtë grup me një qëllim që të bëjmë një reform në këtë shoqat. Wa sallallahu ala sayyid mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن علي ولي الله أشهد أن مولانا أمير المؤمنين وأولاده والمعصومين بالحق حجاج الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله على خير خلق الله محمد وآل محمد.